Firma VIP në natën e 12 Prime përçoi përmes ekranit të Vision Plus të gjithë magjinë e një formati të pakrahasueshëm. Me fuqinë e kësaj zemre po këndoj. Artemis Akusi dhe Gledis Gegaj ishin më pak të votuarit nga publiku, por sfida e SH-nës mbrëma përcaktoi fatin e tyre në lojë. Pasi humbi në përballjen me Buçkon, aktoria u largua nga gara. Buçko! I cili vazhdon luftimin e tij si një fermer në fermën VIP. Deri në primin e radhës, të gjithë konkurrentët gjenden sërish në një televotim për më të preferuarit, ndërsa Hajmalia Shpëtuese i shkoi fakirit më prezent nën këtë status, Albano Bogdos, i cili e shfrytëzoi bonusin për plotësimin e një dëshire. Në qoftë se ne mundson do ta gaj një ditë nga mëngjesi deri në darkë, pastaj ta marrin ta çojnë prap në darkë në shtëpi Rogin që deri me maman se nuk ri dot mamaja vetëm. Sa kaq në krye të punëve deri të premten, Agaj emëroi Ditea Berishën, e cila ishte edhe më e votuara nga publiku në verdiktin e SH-nës. Shumë suksese Ditea dhe me kratë leta. Ndërsa filmi Përrall nga e kaluara ishte një magji më vete, e sjell nga regjisori i fermës VIP Albano Bogdo, si dhe aktorët fermer. Ma jep një fjalën. Që nuk do martohem me djalin Evangjelin. Do martohesh si çeçua. Pas shfaqjes së plotë të tij për fermerët, filmin mund ta ndiqni në orën 17 në ekranin e Vision Plus, e gjithashtu e gjeni në kanalin zyrtar të YouTube Ferma VIP Albania. Dhe tani, për inat të priftit, për inat të botës dhe për çefin tuaj, ju lidh në martesë. Ndërkohë, zhvillimet kryesore në fermë morën vëmendje për të qartësuar qëndrimin e secilës palë, si dhe raportet që ngacmohen her pas here me sfida të mirëmenduara. Ka një lloj autofrenimi për mos të abuzuar që më bën shumë krenar që jam pjesë e projektit. Nga ana tjetër, surpriza për Elsa Lilën solli një atmosferë të jashtëzakonshme në fermën VIP. Vajza e saj, Evita, e surprizoi këngëtaren duke mbërritur në ferm në një bashkëpunim me artistët të orkestrës së teatrit të operas dhe baletit. Një simfoni emocionesh dhe përjetimesh që mbërriti fill në zemër të gjithë audiencës. Sa kaq, mundësia për hyrje të reja është e hapur dhe ju mund të ndiqni të gjitha zhvillimet brenda rrethimit të fermës VIP në 24 orë të ditën natës përmes dy kanaleve të dedikuara në platformën Tring. Dhe ferma VIP 24/7 çdo ditë në dy kanalet e dedikuara.